3 ditë ta kërkon, pastaj ta merr, pastaj Të imje. ta jap më. Pa, ai, po gjithë qa bori ky mund të sot, më ka bëj lloj skeme Këtu këtu. lider vëlla i takon. Jo, nëse e ka bë për lider, Jo, okay. jo, jo. s'mos është më vëmë, e pa domethënë E ishim kaq vetëm vi jepi çik poshtë. Ishim një u bëm dy. Dëgjo, dëgjo, maj liderin, Na ka futur po maj me vëlla, shumicë, mos e ma vetëm. Mos e ma vetëm. Dëgjo se të bëjmë protest, ta hedhim shumë lider poshtë. mund të Po, se është e rëndë. Ai është kuptimi i liderit. Detyrat e Po s'ka liderit. faj ky, ky nuk ka faj ky, se e zgjodhëm neve lider. Detyrat Ai e bëka shumë mirë, dhe unë po më dha dhe ta Dëgjo, po mirit ti- ose mirit, se jeni dy mira. Djena dy mira, Miri dëgjo tash. A, miri mirë B. B. Po s'ka faj se s'e ka lexu votimin. Po ti lexove votimin se pra ne fitove. Të qesh me ne. E lexove votimin? Ha, çka Do kuptove? të kompresor, do të kompresor. Po pse thua ha kot? Kot me dal në kamera, Po e me dal pe, e televizion. pe si votuan ato që duhet votoshin për mua. E kam kështu. Jo, Ora 12, çfarë është kjo? Tani është 12.